që të i vejtë. Zhe poshën e mushën, të zonat ashe. Oh! Po kanë vinë, kanë vinë, krasin! Mo, bre! Më kanë ngrej me grefej! Bravo! Homza, ej, a është Homza, Homza! Oh, bre... Më plishi. Përgjë se dy kjo afë është të dikone. A, që ka gjunë që kësë ka jelë. Bravo, Honza! Për që është aty në mësh? Se një kjo ka vjetë. Ja, ata janë dy. Ha, Honza pas ka tjetër. Kisha më këtë të trugën e shkallë të ma kanë hukë t'ilmi një. Nuk është kesh, nuk është kesh. Oni nuk di vla, njojnë në roka shumë e njonin. Bra. Kjo ka t'njekin, ka që? E ja, këta unë e kisha pas t'je, pa. Kjo njojnë janë në bush. E për para e ki një që t'u net, t'ryu, si që... Pas ke pas meca t'i shumë. Jo, t'ashe i marë, ose s'pata. Ate, kazi, you can do this. Shkon zonë, shkon zonë. Një të qenë. A, dhe sa për kësi, ja, këto si një. Kushke kjo djarë i si e mjëte? Duja i qatë i. Aaaa, pëdi, pëdi. Duhet, duhet ti na? E në ato, e në këto e mi. Bravo. Ta e kam pëshu një dojë këta. Këtë trasë. Hamza, bravo Lishkan. Më ke fikë. Lesëm ke mytë, po me graplem ke mytë. Që shtira taj, më ke ngrej. Ka dy me ta prish përdo këtë, bravo. Me asit kanë mytë, me harpun. Më ka ngrej me harpun edhe më ka fu s'pion këtë vjeshtë. TANJAO! Që tal ka e ditë që ishtë të. Ka ziru si për para e kjo ka të gjujnë. Për para ka dinë me të morë hajë, nonën tonë të majtë. Tane, për mrapa ti e ka zi. Qërë, qërë atë shenë? Aje ka shenë, se jonë ka të bojnë stream snipe. Amo pëse, pëse bashkë mu, pëse? Më më shikyu, deli, deli, ka unë edhja, deli! Come on. Oh, fucking hell, bro. Ah, that was shit, bro. Si saj na i thëm, më s'lui mo Fortnite. Qaj nuk i di që pa temin që i myte, a pa temin? Në zonë një? Pushi, a kojt dhe që shepat. A, kjo ke... Kjo ke, ja ka që trunin në das tres. Djema se unë jem pak i kjesë për këto komentimet, veç edhe mu kur të mytë dikush që shtu që, me zemër ja pranoj, si kur shti Honze, sa qështë patem një cili më rrasi shpjot në birë dveshit, dhe më thonë ka zirë si atina i tha, ka dalë dalë e rrush, mësungut, mund është me më bo push veç, mund është me bo dush, a ka këptën? A valë shkën, që to komentime kryojnë zitje, në zicje të tojnë, du me dujt apet me to. Kjo dujt apet kostuma, etë njerë, etë njerë, etë njerë. Oh, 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 I keep dropping you. Me shku shpejt që aty me mërë më këty me grappler?
Më tonë, maj shpejt se të qenj. Kazi, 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 ujë se po heavy, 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 heavy. Qati, ja qati, ja kom lirë, të ma herët. Këtë pik nuk njenë, se këtë pik bina pëtë. Që të skarellë, se ki normali vëlla. Po ka gjunë si me shalitë, ta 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 ta. Ka, ka kështu, ma alo. Me t'ja këtë bëf, ka zesë. Qati, për shtu e një qëtë sene. Se ju përdoni vetëmës me lujtë mirë, atëherë kanë mendohë qëtë sene. E za? A, iki. Gjë, gjë, gjë. Ullulli mës për t'kapaj pinaj. Kazi, materiali ki 500 fix. Qa ta më vin kill. Ka lejtarët mirë këso. Well played. Stay high. Key fish, in zone. Gjumë qo kujti, kujdes. Avda, avda, avda. 100, 500, 500, 500, 300, 200. 300. 5 se 4 i ki. Meca të kusht. Prapa. Para se joj tërë. Pra. Rrim rapa, rrim rapa, vishka. Ishim vetë sa kazi. Përdojnë i fisht lutëm. Mrapa e ki një qatë. Oh my god, god. Tërëmgoni se ti lunë shumim e ta. This guy is insane. This guy is insane. If this happens again, bro, I'm gonna scream like an asshole! Go up. Stay back, stay back, stay back. You have four fishes, you have four fishes. Use mini, use mini, use mini. Which fuck? Allah, Allah, ti është po muhe njerës, ti që më ashtu asë zëtë. Në të një, onë, me jaj, me jaj. Qase qëtë që video një tu, bro, kisha thonë nuk je lujtari fuët. Edhe me mani zonën ata të përti fejt. Po, e visaj për njoni. E ka po plan me dek. Po që në dy? Don't use pickaxe, bro. Please, don't use pickaxe, bro. Oh my god! A dhe shqiptar. Hey! What is going on, brother?